Aja bi këshirë vëllazërore, si vla, mos u bën njeriu keq. Aja bi këshirë vëllazërore, bëu njeriu mirë. Mos u bën zulum. Mos jeton në ndjeshjen e tjetrit. Mos jeton dhe merr oksigjen duke i bërë dëm tjetrit. Mos jeton keq, mos jeton gjinaf, mos jeton në botën e krimit. Mos jeto larg të mardhit Zot. Sepse kur Zot do thra, Zot thot, mallkimi qoftë mbi zullumqar, që në tokën e të mardhit Zot bën krime, burgu i xhenemit nuk i shpëtojnë dot. Ka njerëz në botë shumë që bëjnë zullume dhe nuk futen në burg këtu dhe thot shpëtova, nuk ka shpëtu. Ka njerëz nga 7 miliard sot kriminal në botë që i kanë shpëtu burgu të saj gotë, thot jam shumë i mençur i shpëtova, nuk i ke shpëtu, vlla dhe motër. Se i shpëtove njerëzores, nuk i shpëton dot hyjnores. Unë i pari që po vlas. Edhe ju vlezër motra të nderuara që po më dëgjoni. Nëse devijojmë nga e vërteta dhe themi sa i zgjuar se nuk më kapi ligji, sa i zgjuar se ja hodha, s'ja ke hudha askujt. Burgu i xhenemit për të gjithë kriminalët. Ela ala anatullah ala dhalimin. Tha mallkimi qoftë mbi çdo zullumqar.